E tash na vazhdojmë me lidhje direkte, kemi Mirandën që gjendet në Prishtinë në shesh. Mirëmëngjes Mirand, çka ka në shesh? Pa para sallës kërcënëtale, nështë ta mundu me thonë, mas një 2-3 vjetëve. Mirëmëngjes. Që kënë ndërtesa që e ki për para jo, për bas, që e përmendë në maeret është kjo ATK, është momentalisht për para, jo prapa, mundet më këthy kamera anej, ka ndërtesa e gërmis shtëpis të malnave. Pjara, për këthen kamerën, ka ndërtesa e... E tash është ATK, aty, administratat atimore, edhe që kjo ndërtesë pritet me u bo sal koncertale. Ja, pra, në të majtë, e, pra, kjo ndërtesa këtu, edhe pse o prish pak me këto dritare që i kam bo, po besoj që mundet më këthy në gjendin fillestare, dhe këtu brenda pritet të jetë edhe sala koncertale atë shume për folur. Mirë, folim për sal koncertale, në kalzo Miranda, pra, për çka kemi me folë sot? Mirë, bujarë, këthe u kanatash. Sot kemi me folë kek për baletin, komtar, për shfaqet që ka fillu me realizu gjatë viti 2021, për baletin e fëmijëve pak, e për ma shumë detaj, nga tregon Vjollca Llugiqi. Përshëndetje, Vjollca. Përshëndetje. Atër, Vjollca, po fillojmë pak me baletin gjatë viti 2021. A keni mbajt ndo një shfaqet dheri tash, ose a keni me mbajt gjatë muajve në vazhdo? Baleti, dhe më tonë, kemi fillu punën prej shtatorit, të pas parasysh që kemi pas një periud ko gjatë paus për 7 muaj, për njeve ka qenë një tortur, mundë me thonë, lirë e shtru me keqe për baletin e Kosovës. Kemi fillu në shtator me prova intenzive, kemi pas një premier në nëntor nga Mehmet Balkan, koreografi turk. Në vijem, dhe më tonë, në janar kemi pasër 3 reprizat të ndryshme të shfaqeve të ndryshme, ndërka që tash në shkurt kemi 4 repriza të shfaqeve. Në këtë ajti kemi shfaqen Ander nga balerini Kreshnik Musoli, cili është koreografi edhe balerini i baletit komtar. Jo avën tjetër dhe tjetë shfaqja Exil, edhe në basë, dhe më thonë shfaqja fundit, është shfaqje klasike, fushimi i kalorsve. Ndërkash për premjerën e re, do të fillojmë diku ka mesi i marsit, do të vinë disa Amerikan, një koreografi njohër Amerikan. Jemi në përgaditje, dhe më thonë, teknike që t'jemi të gatshëm të fillojmë një premierë kohë gjatë madhe. Vjollca, është e vështirë me qenë koreografe, për fëmijë, mase ushtron edhe me fëmijë pak më shumë. Po, puna me fëmijë është një punë kohë gjatë vështirë, sidomos me fëmijët e vegjël, me moshat e vogla, është një vështirësi vërtet e madhe, mirë po unë kam një kënaqësi se punoj diku që 10 vite me ta, edhe tashmë më ka bë pjesë e jetës. Nuk mundem pa kriju diçka për ta, sidomos 2 herë në vit. Un kam një shfaqje në qershor, edhe në fund të vitit një shfaqje tjetër. Mundohem që fëmijëve që nga mosha e vogël, diku moshën 3-4 vjeçare, kur ata veç fillojnë të shprehin pak talentin e tyre, mundohem t'ia u jap atë ndjesinë e të qenit balerin, të ngjesin në skenë, të bëj shfaqje ndryshme ose në për televizione, xhirime, që të mësohen nga vegjëlia të jenë disa artistë vegjël që në të ardhmen besoj se do të jenë të mdhenjë. Sa është e vështirë puna me ta dhe zakonisht gocat, çikat kanë më shumë qef me u bë balerina, është e vërtet? E vërtet, fatkeqësisht vetëm balerina, po kemi shumë pak, po kjo ka meshkuj të interesum, nuk e di arsyen pse. Duhet pak më shumë prindrit të shtyjnë dhe djem të vinë në balet, sepse baleti është art i bukur, nuk do të thonë se është elegant dhe pak më shumë finesa, nuk do të thonë që duhet patjetër të jetë vetëm për vajza. Është mirë të angazhohen edhe djem në këtë drejtim. Mirë, po unë gjithmonë krijoj vetëm për vajza, masi në mungesë të djemve, koreografit po dalin shumë bukra, me rëndësi është që fëmijët po kënaqen edhe po fitojnë një zhvillim të ri kulturor. Vjollca, edhe vetë je balerin, a e zgjedh balerinën apo mësuese e baletit, cila të flen më shumë? Ndoshta mund të më thonë lirisht të dyja. Tash për tash jam aktive akoma, edhe disa vite derisa të dalim pension. Mundohem të ushtroj të dyja, të ushtroj me shumë kënaqësi, me të thonë të drejtën. Mundohem gjithçka që kam marr nga koreografët e huaj që ne për çdo vit kemi diku rreth 3-4 shfaqje premiera treja dhe marrim stile të ndryshme, edhe përfitojmë nga ta. Mundohem që gjithë atë njohuri që kam ta shpërndaj tek fëmijët e vegjël që po shpresoj shumë që në të ardhmen do të jetë një zhvillim shumë më i madh edhe nga balerinat e vogla dhe nga balerinët, po shpresoj që do të jenë edhe më aktiv. Vjollca, faleminderit shumë, dashur. Faleminderit shumë juve. Atëherë kek ka shpatëm nga kjo lidhje direkte, linja për ju në studio.
Faleminderit shumë Mirand për këtë lidhje direkte, u lidhen edhe temat, folëm për sallën koncertale, folëm për opera, për balet, edhe tash folëm edhe për balet, edhe sheshi që ka bukur sot pas ka diell, pak me rrezë të diellit, ko ka ditë shumë e mirë, shujojnë edhe pak se parashikimi ka që do të ketë shi në ditët në vijim, po edhe sot në vërtetë. Po, rreshtet leta shiut. Po, rreshtet leta.